Drejtuesi politik i qarkut të Vlorës për Partinë Socialiste Damian Gjiknuri zhvilloi takime me banorët në fshatrat Kuç, Kallarat dhe Çoraj ku prezantoi dhe kandidatin për deputet Vullnet Sinaj. Sipas Gjiknurit, investimet që janë bërë në këtë zonë nuk janë bërë as në 25 vite bashkë dhe kjo tregon se kryeministri Rama i mban premtimet. Ato gjëra që janë bërë këtu për krajinën nuk janë bërë asnjëherë këto 25 vjet. Ne këtu jemi dëshmitar apo jo? Nuk kemi pse të sofistikojmë të folur. Kur njeriu mjafton të kthej kokën mbrapa, ta peshoj çfarë kanë bërë të tjerët më parë për këtë krajinë e çfarë ka bërë kryeministri Edi Rama. Premtimin e madh që dha e mbajti fjalën. Premtoi që do të fillojë nga gjëja më e madhe që është rruga e lumit, sepse ajo është rruga që kjo krajinë e ka kërkuar gati një shekull. Sipas tij, gjithçka vjen nga reformat shtet ndërtuese, të cilat Partia Socialiste i ka pjesë të filozofisë dhe programit të saj qeverisës. Gjiknuri kërkoi votën për PS për t'i dhënë asaj mundësinë të ketë drejtimin e timonit që do të çojë vendin përpara.